Nesh. Ku po xhirojnë? Ku të se kuptoj fare, për shembull atë kur dolën te videot, ajo biseda me Romirin, unë s'e kam kuptuar fare që ka kamera. Do të thënë që ka kamera që po xhirojnë. Po. Jo, edhe unë e kam ndjerë sot, po flisja me Jonidën jashtë edhe po mirë. Nuk e kuptoj fare, që në ditën e parë unë s'e kam kuptu më. Se cila është fokusuar, po, Po, se mendoj që ka gjëra më interesante, se s'më duken gjërat e mia interesante. Feri i gjen këto. Ë? Feri i kap këto. Po, Feri është eksperti. Po unë shkreta, as nuk e ndjek. Po të kapin ato, të ndjekin ato. Ky është Kjo ishte ideja. E poshtër. Shaka. Vazhdove investigimin apo jo? E mbylla unë, ajo i ka. Okej. Ka që mbylla. Se kemi zbuluar. E kemi Jo. zbulu pra? Ne, Ja, unë s'po shoh Tani- rezultat, unë veç po shoh Jo, ideja. jo, më vjen shumë keq. Unë nuk pi cigare, nuk më takon mua ta vazhdoj më tej. Unë gjej personin, kush do e beson, kush do. Nuk kam qef sherr fare, po deshe shkoni andej të bëni sherr. S'po bëjmë sherr moza. Po do me thënë mos e ngrej zërin. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kam tjerë edhe këtu janë. Unë mendoj që të këmbesh gjëra për ato cigaret. Se i kam marrë. Do mbledhë, do akumuloj cigare. Aha. Tregti pra. Unë e ku menu kështu me... Ha që jepi. Se që jam unë, bamirëse? Duhet të gjej një gjë që është si leku jashtë. Po. Po Çfarë këto është si kena leku? buxhetin e krejtve. Jo, secili ka buxhetin e vet, unë s'kam porosit asgjë për veten time. Secili ka për nevojat e veta. Ti ke porosit brokolin, ti kush ka porosit cigare. Edhe mish. Tëk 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 Po si pula me ç'ke moj misër. moza fli gjumë. Po dua të fle, po nuk më lë ti zëri. Po jot. s'është orari për të Janë fjetur dhe gjumë. muhabeti kaq të rëndomta sa të zë gjumi është. Po për të rëndomta të Edhe unë flasim si kam këtu. portokallat e mi, haj të bëfshin mirë, se ti me ato i. Edhe ti të mia. Edhe, po Po edhe ti unë të portokallat e mi. tua. Okej. Sara, hajde bëj Kështu që qofte. mbylle këtë muhabet tash dhe mjaft me këto banalitete. Okej. Na çut në fillore fare. Si urdhëro? Kush më ka mërzit mozën? O Ben Ten. Nuk mërzitëm kollaj, unë du thjesht qetësi. Dëgjoni qetësinë vëllezër sa e bukur është, dëgjoni. Apo jo. Ja. Është dhanë shesh.